Përshëndetje, sot do shvillom lëndën e historisë, klasë e shtatë, tema humanizmi. Fjallet kyqëshe që do të rajtojmë janë humanizm dhe lëri e nërgjegjës. Vërem figurat që ndodhen. Në figurin e parë ne kemi një art antik, në figurin e dytë ne kemi artin në mesjet. Po të krasojmë shumë letë në gjyrat, kuptojmë që në gjyrat në artin e antikitetit, ishin të zbeta. Në artin e mesjetës, ka njyra, ka jetë, ka dritë, e të tjerë. I kryesore që do të rajtojmë, kushtet historike që të shua në linje në humanizmit, të i të humanizmit, përfaqësusit kryesor të humanizmit. Kushtet historike që të shua në linje në humanizmit, gjatë mesjetës njëri u ishte në ndikimin e kishës, Ajo kishte autoritet në bi gjdo gjë, kisha kishte autoritet në shkencën, në jetën, në bi artin. Librat u mësoni njerëzve se lufta, sëmundjet, fatkicit e natyres dhe gëzimet e jetës vinin nga dëshira e Zotit. Humanizmi në shekullin e 13 duke filluar nga shekulli 13 në qëndër të studimeve u vu një bota e ti shpirtërore dhe fizike. Studiosit nuk punuan më me veprat e së kaluarës, ata nuk u vu në më në shërbim të fesë, por në shërbim të njëriut. Njerëzit e dijes që vunë që vu në qëndër të studimeve të tyre njëriun, u quajtën humanistë, ndërsa lëvizja e tyre u quajtë humanizëm. Studimet e humanistëve, studimi la shtësis shërbeo si shtys për humanistët, si pas tyre, duhet të kalohi nga mesjeta dhe duhet të esni për para. Qëndra e studimeve ishte njeriu, hejqa ideve të vjetra. Ne do të shikojmë se ku shanë veçorit daluese. Veçorit daluese ishte formimin djenjës komptare të njerëzit. veçorit daluese tjetër ishin cilësit njerëzore, pasurit e njerëzve dhe njëkosisht parimet e bashkjetesës. Tipare të humanizmit. Humanizmi ka disa tipare. Ne mësuam që humanizmi kështë e vënë në qëndër të gjithë shka e njeri unë. Kështu që edhe njeri i ishfaqit të gjitha cilësi si që kishte. A ishfaqit besimin, njëkosisht lërinë në nërgjegjes, a i kishte një histori të përbashkët, donë të pachen, ishte arsyaja tipar tjetër, toleranca që kishin me njëri tjetrin. Për hapje humanizmit, rol të rëndësishmë në për hapje në ideve të humanizmit, luajt i shpikja shtypshkronjës nga Gjermani Johan Gutenberg. Këtu kemi një pamjet të shtypshkronjës ku njerëzit po punonin për shtypje në librave të ndryshëm. Vepra, vlerat e librit u bë më pak e kushtueshme. Kështu njerëzit mund të blinin, dhe mund të ledzonin edhe më shumë libra me shtypjen e me shpikjen e shtyp shkronjës. Për fajtësuesit e humanizmit, humanisti më i madhë është Erasmi Rotterdamit me veprën e ti lëvdimi fjallës së marëzisa. A i beson të se rruga e vetë me për të përmirësuar shëqëri njërzore ishte studimi. Në Angli një kosisht, një studuës tjetër, u shfaqë Thomas More. Këtu kemi pamin e Erasmusit dhe një kemi pamin e Thomas Moreit, që të dy janë themeluesit e humanizmit. Fjallor, humanizm, lëvizje për parimtare që ishte kunder shtypjes feudale dhe asaj kishtare. Lëri e ndërgjegjes të qenit i lirë në mendime dhe në veprime. Unë i shpjegova gjërat kryesore të humanizmit. Ju pasit lezoni mësimin, do të përpichenit kryoni di isa aftës situaja. Si edhe në klasë, ju do të përpichenit të shkruani ato në fletore. Tregoni kërkesat e kishës në bipozitën e njerë jutë përcaktoni një kosisht i paret kryesore të humanizmit, të regoni kërkesat e humanizme mbi pozitën e njëriut. Pasi ju të përcaktoni këto, ju do të keni shumë të letë të krahasoni kërkesat e kishës dhe kërkesat e humanistve dhe do të kuptoni që njëriu ishte në qëndër të vëmëndjes. Falemi nderit!